Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, bashkëbisedoi me biznesin e vogël në qytet, ku ndau me ta nevojën për një bashkëpunim të ri mes bashkisë dhe sipërmarrjes private për të rritur vendet e punës. Përfaqësuesit e biznesit thanë se ndodhen në kufijtë e mbijetesës dhe kërkuan mbështetje dhe ulje taksash. Ndërkohë, kandidati demokrate tha se taksat do të ulen në kufirin minimal, ndërsa për taksën e pasurisë, që Durrësi e ka më të lartë në vend, do të ulet në minimumin që lejon ligji. Këtë gjë vështirësia ekonomike në treg ndjet goxha, si tek unë ndjet e konsumator. Po spati konsumator në kamëronje, taksat më rëndojnë akoma më shumë, është një vështirësi goxha për të mbijetuar. Më konkretisht, ne besoj se jemi vetëm një qytet në Shqipëri që kemi taksën e pasurisë 400 lekë për metër katror. Po ti shtosh kësaj edhe rritjen e tatimit me fitimit në nivel kombëtar, apo edhe presionet tjera nga në qeverisë qëndrore. Situatë për subjektit, për subjektit bëhet më të vërtet e rënduar. Taksa 400 lek për pasurin, për kundrejt 200 lek që ka Tirana, është një nonsens që nuk e di se si ka mbijetu dhe tani pa e kundërshtuju. Se deri sa Tirana ka 200 lek referenciale dhe vlerën e ka më të madhe përsa i përket zhvillimit industrial dhe urbanizimit si tender poke ose pasurie, unë mendoj që ndoshta duhet të pritet më pak se 200 lek, pra kjo është premtimi im i parë. Unë besoj shumë tepër tek taksat e ulta dhe tek vendosja e rregullave të lojës. Këto taksat vendore do t'i zbresim në kufirin minimal dhe do fillojmë të bashkëpunojmë në terma të tjera. Kandidati e djathtë u shpreh se bashkëpunimi me biznesin do të jetë prioritet, duke patur si synim hapjen e vendeve të reja të punës. Kolona parsore e projektit ton për Bashkinë e Durrësit, që është punësimi, në fakt do bjerë mbi shpatullat tuaja. Me kontrata e pastër që siguron supermarrjen private është eja me mua, fitosh ti, fitoj dhe unë. Ndose njerëzit sot janë me skepticizëm, me dyshim dhe më thonë, do i hapësh të vënde punën, i them vetëm bashkëpunim e biznesin. I vetëm një që pështeti bashkia dhe pështeti lokal në të rast, është të hapë rrugën. Modelit i pari zhvillimit është ulje e taksave. Propozoj krijimin e senatit bashkisë Durrësit, me grupet e interesit të cilat do të marrin pjesë në atë që quhet planifikimi i madh. Përfaqësues tuaj 2, 3 apo 4, për të cilët ju do bini në konsensus, të jenë në tavolinën e marrjes vendimeve.